O Zotim, bëje këtë qytet të sigurt dhe më mbroj mua dhe bitemi nga adhurimi i idhujve statujave. O Zotim, më dhën mua prej atyre të cilët e falin namazin, bëj edhe pas arsit e mi prej namazlive dhe pranoje lutjen time. O Zoti ynë, O Zoti ynë, më fal gabimet mua, fali gabimet e prindërve të mi, fali të gjithë besimtarët ditën kur do t'jipet llogaria në ditën e gjykimit. O Zoti im, të përgjerohem dhe dëshmoj se namazi im, kurbani im, jeta ime, vdekja ime janë vetëm për ty, o Allahu im. O Zoti i botrave, ti nuk ke shok, ti je i vetmi i cili meriton adhurimin dhe robërin. Të falemi dhe falëndërimet të qofshin ty, o Zoti i botrave.